Unë ku punojsha për një galeri Shmuzinska, ajo është miliardere, është një njofë, në Zvicër, plak. Gom. Edhe, Qa ke punu për atë? Për stylist ishme. Ah, okej. Edhe, ku viki ajo, thejke, na dishme se e jep 1000 euro për mja neq flokët. 1000 euro për mja neq flokët. Si cilit? Kush e kish fatin? O sa rremja, sa shtymja u bajki për me hi në ren për me shku. E sa trika, sa politika, dhe njëherë më patra mu dhe qështu të full, tha, ajo jud, jud. Tha, me dit ti, tha, sa forcë ka, tha, leku. Tha dhe kupton qëtu të 1000 eurëshi. Sa forcë. Se no, 1000 Jo, euro më veç mja pas më tjerë shumë. flokë. Ta din sa pare janë për veç mja tjerë flokë 1000 euro. Ajo i lojki vetë, na veç e teshme 1000 euro. Sa për Si është ajo shpreha, leku e ngren ujtin për Kush? pjesë. Ajo thejki, me dit ti thejki sa power ka leku, që atëherë kam kuptu. Unë e kam pas punu në Sankt Moritz, për Oh, sa nice. Lakshmi Mittal, 18 miliard. Sa është 28 miliard, familja tina. Goshta interesant labi. Shumë ambienti lezetshëm andej. Kina pas punu për Lakshmi Mittal në Sankt Moritz. Sa Moritz. Sa Moritz. Ej, dikun 50 vjetë, sukur për një shtu 20 vjetë, ata këtë familje. Ku hishmi aty mrena, që aty e kam po, thash, ka do me thonë. Nivel tjetër. Që sa fjalë e bukur e tha. Me ditë sa vlerë ka pare, që kjo, me thëmë, Sa power edhe vlerë. power, që me thëmë power? Power, forcë. Forcë, okej. Sa forcë ko power. Ajo ma ka tregu mu me një Na, fjalë. do të kishte thënë Ludoja. Prit, dëgjoj pyetjen. Do të kishte thënë të lab Ludo. La për 1000 euro, a hidhesh nga gati i dyti dhomës të krevatit tonit. Atë e kishe. Kjo kish një edhe pa pare. Jo, na po dojna me thonë se Labi nga kati i dytë Shka të sun neve blen. të balkoni i dhomës gjumit. Pret, në është pse? ka shumë, Sa pse? Po e thema. ka shumë power. E te, Unë do të kisha ndihmu do e mbushja plot me jastik që ta fitosh. e te njerëzit e pasur e kam kuptu këta se ata me të vërtet e kanë paren edhe të hekin edhe të marrin. Do më thonë, cilët, qysh dush me ty t'ja pet kthesh. Po, se e ke lidhen interesa. Interesi, bravo. Interesi punës, Unë i ja bajsh gjërave, ati se ata e kanë leku. ja bajsh ati Jimmy Johnit, miliarder, shumë e kam shok, ja bajsh ati, qysh mund është ti mu dhec? Thë kjo burr, thë kjo, qysh sjellë me këta, pet kthehen. Po, Se që të rrokë qa kanë shtu se kanë kun. Se i folke punëtorëve, u kanë shumë strikt, s'guxojshin frymë me morë. Po prandaj edhe thuhet, jepi pushtet njeriu që të dallosh zemrën e njeriu. Qashtu. Edhe këta kur kanë shumë lekë edhe pushtet, dush me aty njoh dallohen njeriu. se si janë. Happy power. Edhe nëse dush me njoft njeriu, jep ja pushtetin. Qa ashtu? Po, Po dhe edhe, po dhe po qështu do? po unë e thash njëjtën labi, edhe. Kjo kopia. Kjo si ata Ja, këta kines. njerëz moti. Temu. Kjo Temu. Këtë i ban copy paste. Qa labi? Kjo si Temu. A bo i meqë mos e dini ble shpejt. Tony Boy. Po shta se ta thashone. Give someone power, që se dush m'ja kuptu Për ta karakter. njohë se kush është në zemër edhe në mendje. Mene. Sepse ai mendon se o dikushi. Edhe mirë është... Edhe ti sa po e the thjesht edhe në anglisht, ti je versioni Ja, unë e Uber. kam thonë këta moti. Ta kam thonë fillim. Ta kam thonë para një jave, ta kam thonë, janë kamerat. Një dy copa, palloma të E larta, para, e dyta, fasuleta të larta. Urdhra. e dyta, edhe lopi, edhe në biznes e kam kuptu një sen. Orjo dy. Orët, Edhe në biznes e kam kuptu një sen, edhe lopin është ta këtu ka përvojë më të madhe. Po. Sen ma mirë s'kish si me të bën asgjë gjinja në biznes. Në asgjë, me kujtu se ti s'din. Edhe kur dal më sukses. E kur del, ja ban shahmat. kam. A di pse në asgjë mirë, se ai kur ti të ban në asgjë, ai e Çfarë është fjala në Në asgjë asgjë? kur bën kur Si as kushi. si e kushi. Do të thotë kush, nuk se mund ti të po marrë dal. Pa atëherë nxehesh më shumë për Jo, të punu më ai fort. çelet më shumë. Sa ja tregon forcën, sa e të kallzon se ti jetë, do të thonë ti s'din, ai këtë i kallzon trikat, e me trikat e ti na rrëzon. E po, fiks. Me psikologjinë e njëjtë. O, sa loja ti kena lujt na qështu. E përshëndes e had Beqiri. Tani, psikologjia Mashina. e njëjtë. Ja, Edi, unë e kam partnerin, e kam vlla. Në fundjavën tjetër, kujt duhet t'ja bëjmë psikologjinë e njëjtë? Edhe Ukën, Uka. Ha? Ko? Duhet dikujt t'ja bëjmë psikologjinë e njëjtë ja fundjavën tjetër. Do jemi. Ai. Ti japim pozitivitet. Ata që shini nesër jo këto? Me, veç po, ban mi bon asë gjonë, se njerëzit thonë, kështu se kështu kujko vota, mu qu ka 7-6, ti me fuë njerë para mikrofonit. Pse? Qysh? U, lab, e Po, di shtu, unë kujt ata do ne ja me bëjmë mbajt thuj, alo, thuj, psikologjinë e ej. njëjtë. Labi. E di, më shkon mendja Luda, mos mund t'jua them Të këto. lutem kontrolloje Do ja them mikrofonin. kur t'jemi vetë të tre, se kur t'ja bëjmë psikologjinë e njëjtë. Na zgjo, na, e, njerëzit me të bo na zgjo shumë rrezik. O, lap, kush më ka shku në mendje, do jetë show. Me Shka? ja bë ati personi, do jetë show, psikologjinë e njëjtë. Shka? Jo që fjala për ta demasku ose për ta nxjerrë nga loja, po thjesht show, show situatë ka për të qenë. Demasku, demasku ma tash ti plus më. Ka demasku vetë vetë vetën. Përgëzoj për dje. Për? Për e, thjesht që shki nej, që shki respektu, që shki bo drama. Po tani ajo është momenti i veçantë. Që Do që jemi- përgëzoj? Do jemi si një jetë reale. Për përgëzimi, e teshat se si ka vesh? Ajo është personale e Po sajna. ti, pse si kërkove kontaktet e tuja të më ndihmojnë me rroba, po vetëm A i kishe vishu, bon vishu, këtë femrat vishu. për rroba kësajna? Unë e fola me të me Alben, ja ofroj Ama Benita. kam 4 javë që vetëm kërkoj të tjera, të Kjo, jam lodh. kjo nuk Na veç për ty e patëm atë sen, jo E që... di, ama jam lodh, për zotin. Tregova sot çka kam për familjen tonë, do dash me bo, jo për ty. Po ata më kanë pa që kam kërcy, jam knaq, Jo, edhe jam me pas knu, po familja eme me trener ka. Dikush para. Adidas. Dikush fukara jashtë nuk ka me vesh. Po në rregull, po Ej, këtu është rregull, Londra, që kjo Klodi. s'është. Se dia e pa Se që pe- Fjolla se pe- erdhi që të bëj debat me mua dhe unë me qeshme e largoja. po hin kaq Më fe? Kapi edhe fizikisht që të vinë Si të na bënte fukara? debat për Tu po ciste na me vojnë mua. teshat, po na vojnë rrobat. Fjolla është duke degradu shumë veten. Unë e lija vet. Jo, Qyre më vjen mardama, keq për ma e Fjollën, djallë. Fjolla mendoj që duhet Ka dalë. bo ill. Se ka për ta lëshu veten akoma më keq. Ani, Ku ku po thuni edhe... Ore, Fjolla e ka degradu shumë veten. Fjolla shumë keq. Qa? Valla, valla që shka po ta. A do një kallzu diçka? Iki, mu ka kap mëngjes. A do një kallzu diçka? Gjithë na jena shumë të butë dhe të mirë dhe kena sjell mirë këtë situacion. Po. Edhe mbrëm me Fjollën, unë prandaj Edhe dola të Londri. Dina. Dje që e ki sjell e ki zbutu situacionin me Fjollën halal të koftë. Na jena shumë butë o burr. Se ty njerëz dinë çysh me reagu o burr. Mu qartë del gabim. Edhe unë dola të Se Bina, mu qartë edhe ajo qartë. Atë del bëhet puna. Moment e ki fjalën. që kërceje ti me Kërceje me Fjollën. ta ja jep që atë ja jep. Pa jo, bra, ajo është diçka që... Po po çysh u sjell u kon katastrofë. Ore, me mu deshte të 20 kapeshe, herë kam thirrë dhomën edhe e nisa rrethinës. qisht Kejt kërcej. e kot mirë me ta dje. Krejt. Po, Krejt, gjithë kemi valla, qenë. bravo. Po po, po mos ku ku se Edhe ra. tha që nesja varnim u drejtu të Vallai, ku na- kamerat. a, thajt në Këta bark, i ka janë shti. falsë, unë jam Ku na ka kap më originale. Benita, Edhe ne bënte që- hundën kështu në stop. Di, unë e posh. Njerëzit budallë janë, shujnë, sa...